Ka qenë një sfidë e jashtëzakonshme. Safet Gjici rikthehet në qendër të skemave të tenderave publik, pavarësisht dënimit dhe skandalit që shënoi fundin e tij si kryebashkiak i Kuksit. Lidhja e tij me kryeministrin Edi Rava daton që në vitin 2014, kur u emërua prefekt i Kuksit. Edhe pas largimit formal nga politika, bashkëpunimi në prapaskenë duket se vijon, sidomos përmes rrethit të afërt me Ramën dhe familjes Sako. Rasti më i fundit lidhet me ndërtimin e një poligoni qitjeje dhe palestër për forcat speciale të burgjeve, me fond limit rreth 296 milion lek pa TVSH. Projekti është konsideruar i panevojshëm në një kohë kur burgjet përballen me mbipopullim dhe qytetarët ende presin rindërtimin e banesave pas tërmetit. Tenderi u shpall në shtator 2025 dhe u zhvillua me procedurë të përshpejtuar. Fillimisht u shpall fituese kompania Inerti e Florian Muhës, por pas ankesave në Komisionin e Prokurimit Publik, kur rol kyç pati bashkimi Kevin Construction i lidhur me Gjicin dhe Apis Construction, vendimi u rrëzua. Në janar 2026, KPP pranoi pjesërisht ankesën dhe urdhëroi skualifitimin e Inertit, duke i hapur rrugë konsorciumit të Gjicit dhe partnerëve të tij. Gjici ka themeluar më herët Euro Gjici Security dhe Kevin Construction, të cilat sot administrohen nga vëllai i tij dhe kanë përfituar 10 milion euro tendera publik ndër vite. Partnerja Apis Construction lidhet me rrethin familjar të Gramoz Sakos, figure njohur e PS-s. Rritja e shpejtë e kësaj kompanie dhe mbështetja institucionale ngren dyshime për ndikim politik dhe përqendrim të fondeve publike në një rrjet të ngushtë biznesesh të afërta me pushtetin.